vizitë para, unë kam qenë si qytetare, si njëre, shumë, si mirë atri të tjerë në Shqipëri, që ishte pjesëmarrëse në çdo protest, mini protest që fillon nga vitet 90-91 në Shkodër, sepse aty kanë fillu rreth një vit për para si fillon televizia studentore këtu, dhe kujtoj që në dhjetor, në 14 janar, pavarësisht se kishe vajzën fare të vogël, unë t'ishte 6 mujshe. Unë e lisha në shtëpi dhe vraposhim bashkë me bashortin për qenë aty ku zhvilloshim ngjarjet. Kujtoj që një natë për para 2 prillit u bë një protest e vogël për para komitetit partis, dhe ndërkohë që nga Tirana vishin ato që qoshin sambis në atë kohë, ishte shumë frikshme, ishte një klim terrori në fakt në qytet, ndërkohë që të nesëm ndodhen ngjarjet që i din të gjithë se si përfunoi. Dhe ajo ndoshta ishte, dhe më thanë, që i dha goditja e fundit, l'ultimo colpo di coda, si e thënë italian, të ndaj sisteme. Nuk isha asnjë dëshirë që të marrësha me politikë, sigurisht isha mbështetëse e Partisë Demokratike, por në atë kohë kisha përfundu studimet dhe punoja si kancelare dhe kisha filluar që t'jepja mësim në Universitetin e Shkodrës. Ëndra ime ishte që të vazhdoja për specializime, për që të rritësha nga ana profesionale në fushën time e tjerë. Dhe pastaj në 96-ën më thanë që kemi menduar që të bëhesh antar i Këshillit Bashkiak i Buzëqeshja, i thash shumë faleminderit, nuk më pëlqen politika, nuk dua të marrem me politikë, kam tjera ëndra dhe unë mendoja se duhet të rekuperoja gjithë kohën e humbur që kisha pas gjatë viteve të më përparshme. Pastaj, ne mendojmë që duhet të bësh deputete të përfaqësosh qytetin tënë. Sigurisht që ishte një jo kështu e prerë, e parë, e pa diskutueshme. Pastaj kur, s'po them presioni, po kur, dhe më thanë, vazhdojmë të kishte insistim këtë drejtim, erdi një moment që thash një po, pa e di se ku po hyja dhe ku do shkoja. Në atë kohë kisha djalin kret vogël, ishte vetëm një vitit. Dhe unë hyra u bëra deputete në 96-ën dhe kujtoj që me caktu në kryetarit komisionit ligje, u çuditë shumë si ka mundësi, thash, që pa ndonjë eksperiencë në parlament të caktohen fillë të bëhem kryetar e komisionit ligjeve. Sigurisht që ndija një përgjësi shumë të madhe, nuk kisha shumë besim vete se unë do ta menaxhoja, do isha në lartësinë, që të tjertë mos me gjykoni negativisht për drejtu komisionin e ligjeve. Dhe besoj sa i vit ka qenë një eksperiencë e shkëlqyshme për të kuptu si funksionon thelbi parlamentit, në fakt është janë komisionet parlamentare, nuk është njerëzit mund të mendojnë se të drejtosh parlamentin është gjëja më rëndësishme, ajo është një moderim i situatave, por që të kuptosh thelbin është pjesëmarrja në komisione parlamentare dhe të ndjekësh çdo ligj, të konsultohesh me faktor të ndryshëm që kanë impakt në kalimin e këtij ligji të tjerë. Kujtoj një herë që do shkoja për të parë se ku është zyra komisionit ligjeve, që sigurisht ishte te kryesia e kuvendit, siç është edhe sot që dikur ishte komiteti qendror. Dhe më thanë që të shkoja në orë 3, që të shifja ku ishte vendi, do më dilte për para sekretarja, do më jep të qelësi në zyrë se tjerë. Dhe aty unë ku hyja ishte një korridor, është një korridor shumë i gjatë, i ngushtë, që ka dyrë në të dy anë. Dhe unë ku hyja nga një ranë, tjetër për ba, hape dera dhe vjen një tjetër, ishte përsëri e Partisë Demokratike. Edhe më tha, ua, tha ti e Josefina Topalli? Po, i thamën. Tha, po si tha një provinciale nga Shkodra, tha të vendosin me një herë, tha kryetare komisionit ligjeve. Unë në mriva. E mbajmën që jam ba ujë në djerës, sepse para mendoja se si mund të fyhet njeri unë në takimin e parë. E dyta thash pse të ketë këtë gjykim, por ndoshta më ka bërë mirë në kuptimin asaj që unë nuk do të heshtja më për balë se sjedhjeve të papërshtatshme. Dhe sigurisht që këto goditje që tjertë nuk e kuptojnë, po që ti përjeton në një farë mënyrë të formësojnë edhe të forcojnë, edhe të konsolidojnë edhe më te karakterin, mënyrën e sjedhjes sate. Besoj se kjo është një moment
i rëndësishëm për të mësu për tragu, sepse nuk reagova, dhe unë nuk ja falja vetës që nuk reagova, por momenti thelpsor në cilin unë besoj se kam fillu të rritën politikisht, është periudha 97, nga 97 deri në 2005. Është e vështirë të bësh opozitë në Shqipëri, ose të paktën përsa kam përjetuar në jetën politike, ajo periudhë opozitës ka qenë shumë e vështirë. Si që është e vështirë edhe sot, në fakt. Dhe kjo të regonë se ne nuk është se kemi qenë shumë të pregatitur për të pranu tjetërin nëryshe. Kemi pranu pluralizmin, kemi dash lirin, por ne nuk kemi pas kulturën e shtetit ligjor, kulturën e demokracisë. Janë gjëra thelpsore që vendet e tjera i kanë injektuar vetës tyre, i kanë përjetuar pasi kanë kalu revolucionet nëryshme, pasi kanë kalu qindra vite në përpjekje për të ndërtu një sistem që funksionon. Asnjëri nuk e din se cilat do jenë sfidat me cilat ti do përballesh. Unë kujtoj që kur më thanë që ne mendojmë se ti do të përfaqësosh PD-n si kryetare e parlamentit, u çudita shumë, edhe pse kisha qenë në kryetare e parlamentit për 8 vite rreth. Dhe një nga arsyet që ishte pse unë çuditesha shumë ishte se unë praktikisht isha e re për që në kryetare e parlamentit si pas asaj që unë mënoja se do t'ishte kryetari i parlamentit. Para me i kishte qenë Servet Plumi, dhe i kishte një eksperiencë shumë të gjatë në parlamentin në Shqipërisë, kishte qenë profesor, ishte një njeri shumë serios, shumë i sjellshëm, dhe ishte rreth të 70-ave. Modeli që kisha parë në parlament, po edhe për para zotit Plumi ishte që du t'ishte një njeri në morë që t'kishte kalu në të gjitha stadet e jetës politike, t'kishte arrit majën, kur nuk kemë ndonjë gjë tjetër për t'arrit, dhe je njeri, dhe më thanë që ke gjithë eksperiencën e jetës, se nga i herë me eksperiencën e ne kuptojmë dhe gjithë gabimet që bëjmë gjatë jetës, për të pas gjithë maturin për të moderu situatët. Ndërkohë, zoti Berisha më tha, shiko tha, të jesh kryetar parlamentit, tha, është një detyrë shumë e vështirë, tha, por shumë e rëndësishme, dhe njeriu duhet të dinë të marrin përgjegjësi, jo se mungon të kuraja për të marrë përgjegjësi, por natyrisht pastaj o votova si kryetar e parlamentit, por edhe sot mendoj një lloj, se të drejtosh parlamentin në Shqipëri është një ndër detyrat më të vështira për shkak të vetë situatës politike në Shqipëri. Në qovë se ministra drejtojnë digasteret të tyre, por asë kërkush nuk i shikon, dhe nuk kanë nevoj për qenë gjdo dit në gjdo vendimarje tyre për balë publikut, dhe nuk kanë asë opozitën aty për balë, kryetari parlamentit ka kretë kundër, ka arenën e betejës ku dy paltë do përleshen në ide. Ajo që unë kam përjetu keq, ka qenë kur më kanë rrëthu tavolinën, ku unë drejtoja seancat plenare të gjitha gratë të PS-së. Edhe me morën mikrofonin dhe me mbyllën derën dhe nuk më leshin për më dalë. Opozita ka vijuar protestën në kuvend pas refuzimit të vazhdueshëm të mazhorancës për të rivotuar me kuti mocionin Topalli. Krye parlamentarja e konsideroi votimin për shkarkimin e saj konform rregullores, duke kujtuar se votimi i fshehtë me elektronik është dispozitë e saj. Ju me këtë sjellje tuaj vetëm se tregoni se nuk e doni këtë vend. Nuk e doni këtë vend. Maj më një herë që ishte momente kur ishte priulla ku me muj resht. Dhe më thanë, parlament kështë vetëm bilbila. Mblidheshin të gjithë burrat, edhe gratë, të grupit parlamentarë, të opozisë, dhe afroshin përbal trezave të ministrave dhe i binin bilbilave. 3 orësh, 4 orësh, ti do të dëgjoje vetëm bilbila. Pas të mërni dhe mikrofoni dhe këndonin. Punë prep, nuk i gjukoj negativisht për një gjë të tjilë. Ka qenë mënyra që ato kanë mënu se ka qenë efikase për to. Përbajtove do frikët e këtëre 8 burrave këtë. Ja për 8 burra që gra jam për.
ka stur, ka frik votojnë. Si të lejtë a njërës votojnë njërësit pas 8 muaj. Ti mos ofendot gjitho kurta, si ta drego trimërinë dhe frike këtuti. Ulluni ju lutëm, zotri deputet, zini vendet. Nodhin gjana matrana njëse sa me hup një emocion, po ulluni në jonë. Jeta është gjatë, ulluni në jonë. Pas 4 muajsh erdhem ndurzu në bilbila dhe unë çuditëa shumë. Pse duhet ndurzonin bilbilat? Kjo ishte si një shej paqe, si më than. O mëllë kjo pjesë e historisë dhe do hapim një kapitull tjetër. Por, nga një herë, njeriu ka dhe problemet e tia personale dhe kujtoj që gjatë asaj periudhe që opozita binte bilbilave dhe që një periudhë shumë e gjatë, unë pata një problem serios shëndetësor, që nuk e dija se si do të shkonte, dhe imagjino që ti ke këto probleme tuja personale, familjare, me nënë si do shkoj, që a do bëhet me fëmijit, dhe përballë ke një grup njerëzish që të sulmojnë, të thënë shumë gjëra, dhe ti duhet të menaxhosh problemet tuja shëndetësore me situatat politike që janë jashtë normales dhe jo gjithmonë ja del, nga një herë edhe nuk ja del. Por kjo është, pra ne i them që njerëzit nështë ta mendojnë se ato që janë në krye bën një jetë shumë bukur, në krye gjithmonë ashtu. Për ato që e mendojnë seriozisht gjën nga një herë ka momente ferri, si kurse ka momente shumë të bukura. Perceptimi është një gjë shumë e rëndësishme që politikani, për cilin politikani duhet bëjë shumë kujdes. Ndoshta unë nuk kam qenë atë që vëmendshme për të kuptu këtë perceptim, dhe ndoshta duhet isha më pak bipartizane, por ama kam qenë drejt në thelb. Në atë që unë kam besu dhe kam besu se është drejt. Në thelb dhe në themel nuk është se do ndryshoja shumë. Ndoshta ndrejtimin e parlamentit nuk isha pse të marrja përsi për të bëja edhe detyrat e tjerëve, sepse në fakt e kam bërë, në kohë që tjerët e mërnin më shtruar atë punë, punë mendoja si ishte rëndësishme që të ecnim më reformë. Kishte besimi im në atë periudhë. Nga 2017 deri më sot u bën disa vite, në fakt. Një për periudhën e parë, pra ne i thonjë, çdo i keqe nuk vjen për keqë. Në periudhën e parë, me qenë se nuk isha angazhuar, unë jam dediku familjes dhe unë i kam shërby nërës që nuk liste nga shtrati dhe kështu që në këtë koptim kam, jam e qetë shpirtrisht, se nuk e kam lanë asë i sekund vetëm. Për ju dhe në tjetër pas taj, kam një muti me bi, me fmi të sajt vegjel dhe m'japin një kësim ma mushin me dashurit ma dhe fort ditën. Thojnë që fmija gjëja më rëndësishme në botë dhe fmija e fmisë është gjëja më bukur në botë, unë jam e fatë që i kam shiu që këto momente. Edhe kam pas mundësi me ja rikthy familjes, dhe me thanë, prezencën tim aty, po dhe vetë jam e mbushur plot me dashuri. Dhe për një njeri s'ka gjë më të rëndësishme, se gjesh paqen, edhe t'jesh i rrethume me njerëz tuaj dhe familjen tuaj, sepse unë i kam munguar atyre, sidomos fëmijëve të mi për një periudhë shumë të gjatë. Ata djalim ka qenë një viti, dhe me thanë. Kër unë e lishe dhe i kësha në përgjithë Shqiprinë, atë Shqiprinë e 97. I me bim duke e mali, ishte 5 vjeqe, por ato ka një, dhe sot ma thot i mbirë, ti nuk e artë shkolla ime, dhe kjo është një gjë që mbetë. Kjo është pia ku unë kam lindur, ku kam kujtimet më të bukura të fëmijërisë, ku jam rritur, ku jam martuar, ku një pjesë disa vite kam rritur edhe fëmijët e mi këto, një periudhë të shkurtër, dhe ku sa herë vi në Shkodër është e pamundur që të mos vi, atë të shoh qoftë edhe vetëm oborrin, sepse kthehen në mendjen time të gjitha kujtimet më të bukura të jetës, që sigurisht për çdo qenie njerëzore janë ato kur ke qenë e vogël me prindrit, me motrat, me vëllezrit, me shokët e shoqet e rrugicës. Kjo është një shtëpi në fakt që është e fundit të 1000 e viteve të fundit të 1800s, ndërtuar nga stërgjyshi. Dhe pastaj këtu është martuar gjyshi, po pastaj ato kanë ikur në Tiranë dhe ne këtu jemi kthyer, baba im këtu është kthyer
pas viteve 60, se nga viti 45 deri në 60 e kanë bërë konvikt, ja kanë marrë, ja kanë sekuestruar, kanë bërë konvikt. Dhe pastaj pas viteve 60 është kthy vetëm në një dhomë. Ndërkohë që këtu ne kemi jetu 5 familje, ne kemi shku si një familje në fakt. Ishim 5, por ishim si një familje. Se cila kishte nga 2-3 fëmi, edhe kujtoj që me të gjitha ato, me cilët edhe sot, rruj komunikimi dhe takohemi herë pas herë, luanim në obor dhe kur s'mjafton të oborri, edhe pse ishte shumë i madh, ne luanim në rrugis, apo shkonim tek oborri shkollës 8-vjeçare që ishte këtu afer. Unë kam lindur kur baba im ka qenë 50 e sa vjeç. Ai ka qenë në themeluesit e Bankës Shtetit në Tiranë, sepse jetonin në Tiranë, dhe kur e kanë dëbu nga Tirana, e kanë sjell këtu dhe e kanë qu hamal për të majtur arkat në fabrikën e sapunit. Dhe merte një rogë të vogël, nëna nuk punonte, nuk jepnin punë, dhe këtu kam një kujtesë që nëna ma përsëriste vazhdimisht kur isha vogël, se kuptosha të ankthin që ajo kishte, por kur e kthej mbrapsht tani e mendoj ndryshe. Unë kisha thatë 3 fëmijë dhe ishte pa mundur që të kishim mundësi me ulën për t'i ushqyer. Dhe shkova në komitet partisë për të kërku punë dhe ajo që me priti më tha, prit se sa të nërtot socializmi do të ketë punë për gjithë. U ktheva në shtëpi shumë e dëshpërume. Dhe shkova te nana, te gjyshja ime. Dhe i thash, nuk kam asnjë zgjidhje, s'di çfarë do bëj për të rritur fëmijët. Dhe ama gjyshja ime i kishte thënë, pse nuk e mendon ndryshe? Është fat më i madh që ti të rrisësh vetë të 3 fëmijët, që atyre ti mbushesh me dashuri, me kujdes, me ngrohtësinë e shtëpisë, sa ti qosh qysh mjesherët në përqerdhe, me qels në qafë, si që ishin shumë të tjerë, ti pastaj din me punu punë të ndryshme, punë doret, qentro, triku e tjerë, përpiqo që të bësh kombinimin e rritjes fëmijës me ndonjë punë dore për të fitu bukën e gojës dhe për të rritur fëmijët. Pastaj baba shpejt ka dalë në pension dhe ne jetoshim me, në atë kohë ishte 4.000 lekë vjetra. Dhe ishim 6 vetë, 3 fëmijë, nana, baba dhe gjagjaj që kishte dalë nga burgo dhe që jeton të të kjo dhoma lartë. Kishim bëllë qardakun për të jetuaj. Praktikisht as buka gojës nuk dilte. Mirë po, për shkak se kjo shtëpi ka një histori shumë veçantë, aty sipër në Trapazan, kishin hedhur, kur kanë sekuestru shtëpinë, gjithë dokumentat dhe librat. Dhe babaj shkon të merte këto letrat, me turatura, unë i kujtoj që ishin letra shumë të holla, letrë cigarjet, me një bukur shkrim që këllqyshëm, që ishte një korespondencë e viteve 1800 sa, dhe është në arkivin e shtetit, që familia Qoba bënd të trektin me Tereza Bianco në Venecia, sepse këto kanë qenë, dhe më thanë, kanë bërë trekti shumë të madhe, bënin me Venecia, në bënin me Danubin, në bënin deri me Mëzdhe. Dhe ato ishte gjëja me interesante të ledzoshe kopjo letrat e letër këmbimeve që kishin midis familjes që oba në Shkodër dhe atyre në Venecia, dajave të tyre në Venecia. Sepse përveç se tregon për trektin që bënin, midis Shkodrës, Bunës, Delninde dhe Venecias, apo Danubit, apo Mezdeut, ato në ato letrat tregojnë për kohën, për klimen, për ndryshimin e klims, për zakonet asaj periudhe, për mënyrat si bëshin martesat, për zhvillimet historike, për luftrat që zhvilloheshin, për ardhjen e malit zi që sulmoni Shkodrën, lufta që zhvillohej tek Ura, Bunës, apo në drejtime të tjera, është shumë interesante. E nisa këtë për të tregu që prindrit e ti morën këto i hoqën pluhrin, si ishte i pluhur 100 vjeçar, a i pastrun dhe pastaj ne i këto ja kemi dhe në arkivit shtetit të cilë pagunin diçka simbolike. Dhe ma ato të ardhëra që merënin prej kësaj, ne kalonim dimërin. Dhe pastaj në verë, thote nën është më nëshë, sepse kena mundësi tjera me zarzavate që mund mjellim anë nga kopshti, nga obori në anën tjetër. Dhe mi këtë dokumentacion, që është një nërë fondet më interesante, shumë interesante që ka arkiva shtetit,
Janë bërë disa studime, disa student të historisë, kanë mbrojtë dhe doktoraturën, dhe është interesant për të parë, sepse gruja biznesmene e parë shqiptare është nga paraarsit e lidhur me familjen Çoba. Dhe kur kam shkuar në Venecia, kam shkuar për të parë, sepse ato kishin një palazzo, një pallat të tyre, dhe që është kret në qendër të Venecias. Po që ishe vogën, nana më kam su që të punoj, të mësoja për të punu gjithdo gja. Për të qëndisur, për të bërë qentro me shtiza, me katër shtiza, për të bërë triko, për të qepur. Noshta sepse isha vajza më male dhe kuptoja vështirësinë ekonomike dhe gjithë vështirësinë tërsi që kishte familja ime, nërko baba u kaloi një paralizë dhe ishte pa mundur për të na u gjetur për ndihmë familjes dhe shifshe që nëna ishte vetëm. Dhe sigurisht që përpiqesha që ta racionalizoja kohën për të ndihmu nënën, për të fitu në i lekë. Dhe kjo ishte shumë e ndalume në fakt, se nuk lejonin që të bëni qendro, që të shitëshe dhe të merresh lek nga përfitimi, sepse ishte ndaluar puna private. Dhe ndërkohë të mësoja, për të njëjtën kohë edhe të luaja. Pra, isha shumë e programuar qysh se kam qenë e vogël. Kujtoj një herë që kur isha në klasë të gjashtë, nëna ime kishte një tumor dhe ushtruar në spital, dhe babas ishte mirë, motra tjetër ishte vetëm 10 vjeqe, dhe nëna punonte që të ngrinë të qentrot me një sheste që të rinin mirë, dhe vinin njërës nga qyteti për të bërë këtë punë që ja bënd të nana, dhe unë mendova se unë du t'i bëja të gjitha vetëm, që të fitoja para, që të blenim diçka dhe t'i qornim nënë supë në spital. Dhe mbajmë mënd vetën që lodhësha ishe vogë, lodhësha shumë, por thaja, doha shumë bukë që të forcohem për të punu prapë dhe për të fitu prapë. Dhe në fakt nuk kam këthy asë një punë, por në periullë më kam ollë një gjë, që nërko që po dorëzoja punën që kisha bërë, vjen kumëshia dhe thotë, ka polici lagjës, thotë. Dhe polici lagjës kishte zanë me këto qendrot, atë grunë që i kishte marti, kishte thanë, ku i ke marti këta? Dhe i kishte thanë, sipër. Edhe unë u mylla brënda lomë se kisha frikë. Kisha shumë frikë, saj qa do më bëndë, e musë do më bëndë të gjëndë, nështë asë isha fmi, po prinderve të mi. Kjo është Gjon Çoba, që ka qenë këshillin e lartë shtetit, Sotir Peci, Gjafer Ypi, edhe Toptani. Në kohën e Zogut. Dhe pastaj është bërë senator dhe është njeriu që ka hapë parlamentin e parë shqiptar. Këto janë stërgjyshat, stërgjyshi me motra dhe vlezër. Këto jam unë, baba, nana, vllai i motra. Këto është vllai kur është martu, unë jam me fëmijë, motra me fëmijë dhe me nana. Ndërkohë që kjo është 1700-s, është besoj një ndër shtëpijat më të vjetra të Shkodrës, nuk besoj se ka një shtëpi më të vjetër se sa kjo. Dhe kur stërgjyshi im ka blet tokën për të ndërtu këtë shtëpinë që ka ndërtu 1800-ën, në ndërim të ati që ja ka blet tokën, ja ka rujt kërë pjesën e vogël, që i takon besoj 1700-ës. Edhe kjo është lugu kur ne ishim vegjël. Janë gurë të gjithë, gurë të fuqishëm. Një copet, edhe kjo është lugu. Dikur këto lanin robat, pastaj kur ne ishim fëmijë, lunim këto brënda, hedhshim ujë, a lunim. Kur kthehesha nga puna, sigurisht mbas ditë një orë ishte gjithmonë e caktuar. Tani ishte në traditën e qytetit që çdo mbas dite të bëje xhiro në pjacën e qytetit. Sot e quajnë pedonale, por në atë kohë quaj pjazë, dhe këtu ishte një turmë shkonte në këtë drejtim, pjesa tjetër vinte në drejtimi tjetër, dhe ishte në momentet më të bukura, ku gjithë qyteti dilte në pjazë, takoshim me njëri tjetër, shihnim njëri tjetër, dhe pastaj mund ndaleshim në ndonjë lokal
me pi një kafe apo me marr diçka tjetër, por gjithsesi është në kujtimet më të bukura besoj të çdo shkodrani të asaj periudhe. Por du të them dhe një gjë, se në atë periudhë kishte shumë civilizim. Njerëzit visheshin shumë bukur. Ishin të varfër, por kur dilnin mbas dita, ato ishin të veshur aq me shije, aq fine, ishin aq qytetar, ishin shumë të lezum, ishin njerëz që merreshin shumë o me piktur, o me muzik, o me art, o me poezi, dhe ato mund flisnin për gjërat më interesante që mund të ndonin, jo vetëm tek ne, po për shkak të raportit që kishin me raj, raj 1, raj 2, raj 3, ato ishin, tregonin çdo gjë, përveç pjesës së humorit që këtij qyteti nuk është ndarë asnjëherë. Ndoshta se kam thënë asnjëherë, un kam pas një hallë që ka qenë e martuar me italian. Dhe ajo na sillte pako dhe na sillte ne tre fëmijëve, edhe kushërive ton, sillte gjëra shumë bukura, triko, funde, çorap. Mirë, por në atë kohë kur gjithë visheshin një lloj dhe ku mbi zotronte ajo gria pa ngjyrë, kur veshëshe diçka ndryshe, ti shkëlqeje. Dhe pavarësisht se në shtëpi kishim asnjë gjë, ne veshëshim bukur. Edhe e ndjeje atë, e ndjeje që kishe diçka shumë bukur, që të rinte shumë mirë, pastaj çdo të rrin bukur çdo gjë. Ky është gjimnazi 29 nëntori, sot është 28 nëntori. Është gjimnazi ku unë kam bërë 4 vitet, 4 vitet më të bukura. Absolutisht jetës time, ku kemi pas profesor shumë të përgatitur, shumë kërkus, të rrep, por shumë të drejt. Ku kam qenë një klasë me fëmijë, në përgjithësi ishin fëmijë inxhinierash, arsimtarsh, vishin nga shtresa e, po theme, privilegjuar në thojza saj për jule, por që kërkonin shumë prindrit dhe këto nga vetja tyre dhe ishin nxënës të shkëlqyer. Vajza, qoqet e mia kanë kënë të shkëlqyra në çdo drejtim. Ajo, këtu mësonim shumë, ishte gjimnazi më i fort i qytetit, ku edhe pararësit e parameje që kishin qenë këto, kishin shkëlqyër në universitetet ku ato kanë shkuar, në matematikë, në ingjineri kanë qenë të shkëlqyër, në fizikë kanë qenë të shkëlqyër. Këto për shembull është një ish deputete tjetër, Moza Gjurgjaj, e cila ka qenë një vajzë që fiton të gjdo olimpiadë matematiket, kanë qenë mjek të shkëlqyshëm që kanë marru, matematicien të shkëlqyshëm, sepse mësusit e matematikës ishin të veçantë. Dhe ato na kanë bërë që ne të dashuroheshim me matematiken. Kur them këtë, nuk do të them se mësusi i letërsisë apo mësusi i rusishtes nuk ishin kërkues, përkundërazi, ato ishin shumë kërkues. Dhe unë maj mend që në atë kohë ne flisim rusisht, se unë kam mësuar rusisht këto, flisim shumë mirë, sepse ishte mësusi shumë mirë. E kishim frikë, por na detyroi dhe na bënë që të mësonim rusishtën. Unë kujtoj që aq që doja edhe unë matematikën, sa kam shku te Instituti Pedagogjik, që ishte pak më përtej, dhe kam marrë të gjitha revistat ruse, që ishin mjeshtronarodni olimpiad, olimpiadat ndërkombëtare, dhe i kam përkthy nga viti 60 deri në 82-shin të gjitha këta revista nga rusishtja. Kam zgjidhë të gjithë ushtrimet dhe kur shkoja pastaj merrja pjesë në konkursin e olimpiadës, nuk kisha në i vështirësi për të zanë vendin e parë dhe këtë kam, kjo ka ndodhë për herë të parë në klasën e 7 dhe kujtoj me një emocion tjerë zakonëshëm. Dhe gjëja u bëllë më interesante, kur mos i fitova vendin e parë, mësusi në shkallë më tha, shiko tha, ti e ki fitu të lumë tha. Dhe mos i më tha të lumë tha, por në do të them edhe një lajmë të keqë tha, ne nuk mund të avem tha emrin tënë tha si fituse, por ne do e japim si shkollë. Po mirë, thashë, s'ka gjë e rëndësishme që kam fitu pavarësisht se nuk më përmend një emri. Pastaj në vitet mbrapa kam fitu, në vit parë gjimnaz 2, 3, 4, të, gjdo vit kam fitu vitin e olimpiadën e matematikës. A
atë që asnjëri nuk e mendon. Prandaj jeta është e çuditshme, ke ëndra krejt tjera dhe realitete që nuk kanë asnjë pikë kontakti me këtë ëndër. Unë pavarësisht vitet të tëra, edhe pasi që kam marrë gjimnazin, kam bërë gjithmonë kërkesë për të më dhënë të drejtën e studimit dhe kjo nuk u arrit deri në 91-shin. Atëherë fillova të kërkoj punë. Shkova, më lani një fletë punë me shku në Zintelit me punu punëtore tre turnesh, por më hoqën se më thane nuk e meriton. Pas të shkova në Tezgja me punu në një fabrikë, punova 6 mujë si nxënëse që nuk më pagunin me tre turne. Mas 6 mujëve do hapi një fabrikë e rej dhe kur u hapë fabrika më thane për ty s'ka me më punë. Atëherë me gjetën punë një, kur kam qenë në shkollë, kam pas një shok klasit i cili kishte baban, në komitet partisë, a i më nimoj që të shkoj në stacionin e Misrit dhe të punoja si punëtore bujqësie. Dhe më thanë, nga 19 vjeqe, deri 28 vjeqe, unë kam punu në bujqësi, në Dobraq dhe në gjithë fshatrat e tjera të rrethinave për rreth Shkodrës, me Golem, me Grud, me gjithë fshatrat e tjera. Kanë qenë disa vite, fillimi ka qenë i vështirë, sepse unë s'kisha punu kur në bujqësi. Nuk imaginoja, dhe më thanë, kisha projektu vetën time në një drejtim krejt tjetër dhe mendoja se i kisha shërby këti projekti duke mësu, duke studiu, duke qenë disiplinume, duke qenë nxënëse me vullnet dhe përfundova një lloj e deportume me një farë mënyre. Dhe kur shkova aty ditë të para, sigurisht shkova fillim me mjell, me radhu, me ashtu. Dhe kja jo, po më shkoshin lopë, dhe më thanë, duke punu, duke u përpjekë për me ba punë. Ishte rëzimi i gjithë ëndrave. Dhe gjëja më, ajo që ishte më absurd, ishte që kisha dhe shoqe tjetër që vinte nga qyteti, edhe jo me të njëjtat situatacion. Dhe na dilte përballë brigadieri dhe na thotë, po t'jeni ju të mençura, këtu do të dilni në pension. Dhe më thani, ne du t'a konsideronim vetën shumë të privilegjuar që punonim atë. Du të shofanën pozitivit asaj të atyre momenteve, pozitivitetin e gjithë atyre grave që punonin. Ato punonin vetëm gratë, burrat rrinin shtrinën pëmë që gjithë. Punonin vetëm gratë, edhe në bujqësi, punë të më të rënda, dhe aty jam të mëru. Pozitivitetin e tyre, shpirtin e tyre të malë për me mnimun, fillim kur në sarria për me ba punën si që bënin ato, pas taj fillova të punoj si gjitha ato. Ngrisha në 6 mjesit, hypja bicikletën, shkoja në Dobraq, ndrosha, do veshësha me robat e bujqësis, pas taj e si janë kam nga Dobraq i me shku ku ishin fushat për të mjallë, për të korë dhe për të krytë gjitha shërbimet. Kisha vajzën kretë vogël, nga njëherë për para se fillon të puna, du të bashim edhe informacionin politik. Kështu që do të ngrisha edhe më heret, visha pastaj nga puna, dhe përpiqesha që kur të kthesha në shtëpi, bëja edhe një pun tjetër për të ndihmuar ekonominë e familjes dhe për të majtë vajzën. Por, kur krijon familjen e re, të lindë fëmia, ti ke një realitet brënda familjes, ke një gëzim shumë të malë, ke një jetë që me shikimin, me përqafimin, me dashurin që të jebë gjithdo qast të kompenson gjithat rëzimin e gjithë projekteve tuja që ke në anën tjetër. Por, mendoj se jeta jeme këshu ka qenë, me ngritjet forta, me ulljet forta, por kur zohesh, nxjerr më shumë leksione, kupton më mirë se çfarë është jeta, cila jeta për tjerë që të rrethojnë, jo vetëm jeta jote. Në vitet 90, fillun e ti japin shkollën gjitha tyre që ja kishin muhu për problemet që kishin pas në biografi. Asat vitë mos më lanë, këtip që i kishin bërë, dhe më thanë. Dhe atëherë mora vesh që kishte që me korespondencë do hyen një konkurs për të fitu matematikë në Tiranë. Hyra, fitova konkursin dhe është gjithë provimet e vitit parë në Tiranë. Zëra mesataren minam dhe ishte një rregullore që në qovë se zjerë mesataren minam ti mund vazhdojsh ditën dhe pastaj kam vazhdu ditën dhe kam arru universitetin matematikë. Aty pastaj kam su shumë se duhet të rekuperoja se matematikë dhe në shkencë qofë se ti ke
një gap, do më thanë, vitet të tëra që nuk e ndjek e humbet. Pra ne së pari duhet të rekuperoja dhe pastaj të vazhdoja. Dhe kujtoj që me Megjin e vogël, nga i herëm hypte mi shpinë, më rritë atjo afermejet, por unë vazhdoja me studiu sepse fokusosha tërësisht. E kam pas gjithmonë këtë aftësinë për të fokusu kur doja që të arrija diçka. Nuk më kam kur as disiplina, as vullneti, as fokusimi. Dhe besoj se janë tri gjëra shumë të rëndësishme që du t'i kesh njetë në cilën do fushë që t'jesh për të arritur diçka. Edhe kur kam shku me marrë diplome në matematikë, se ma kanë dhanë me ceremoni, kam shku me Megjin për doret. Dhe është një ndër kujtimet më të bukura, sepse nuk ndodh shpesh që të shkosh me fëmin për gjithësia. Ato që ishin në klasë me mu ishin vajza të reja, nërsa onë ishe me malë, se me diferencë moshët me ato. Po. Ishte shumë e bukur, të krejon, të më thanë, është ndryshe prej të tjerëve, dhe të krejon emocione që i kujton kur i sjellë mrapsht, i ke me vete, i manë brënda vetës për gjithë jetën. Po besoj se dhe fëmija e skalit në mendjen e ti, momentet të prindi ti, sepse allë ato do të din që jeta nuk është ashtu si që e kanë nëndrat e trive. Ajo të rëzon, të qon, të rëzon prep, do të gjesh forcen për të ngrit, sa hirë që rëzohesh. Po me tonë që në kur kemi qenë fare vegjel, kemi jetu një rrugicë. Pastaj, kërë e ka qenë në shkollë 8-vjeçare, kemi qenë një lagjë, sa i ka ndryshu banesë. Dhe më vonë, kërë kemi qenë të ri, dhe më thani njëshim edhe me familjet. Ishim edhe afër, një farë mënyre. Pastaj patëm edhe një lidhje familjare, sepse kushëriri im u feju me kushërinën e Tonçit. Kështu që lidhja u bë edhe më e fortë. Por ajo që pastaj imi takun në qytet disa herë, dhe ajo pastaj që është bërë më shkaku kryesor, është një... Unë të shkoja në Durrës në plazh tek tezja ime, dhe kjo e mori vesh dhe erdhi në tren së bashku me mua, isha me motrën time, dhe kujtoj që nuk e di se sa zgjaste treni nga Shkodra në Durrës, 3-4 orë, nuk e di, dhe gjatë gjithë kohës, përveç se përbiqej të më shpjegonte me shumë shpejtësi, si i duke si kur po i maronte koha dhe s'do i delte koha për thanë çdo gjë që donte të thonte. Së pari përbiqej të më shpjegonte që nëse dikush ka thënë ndonjë gjë të papërshtatshme për mua, nuk është ashtu. Dhe e dyta pastaj filloi të tregonte gjëra shumë bukura që kishte lexuar. Edhe të bën të humor, se është tipiko i Shkodranit që po nuk e shoqëroi me humor, nuk është ai që është. Dhe mua më bëri shumë përshtypje që nuk më ndalë njëherë duke se të reguri gjëra nga më të ndryshme. Dhe ajo që më nëziti dhe më shumë për të vazhdu shoqërin, ishte motra, të cilës i bënd të shumë përshtypje në natyra ti, pozitiviteti ti, humori ti, interesi për t'i pa gjanat në thësi, o për t'i kalu kësho në si përfaqe. Pas e imi taku disa herë dhe jemi feju kur unë isha 23 vjeqe, jemi martu 24 vjeqe, jam martu 24 vjeqe, 25 vjeqe ka lindë Megji, dhe kurse sot kemi familjen edhe me nipa, edhe kështu që jemi një familje e madhe. Gjatë gjithë kohës ai ka qenë, nuk ka dashkur për më dalë në vitë parë, por ka qenë një njëri që më si një dorë që të manë nga mrapa, nga gjaketa për thanë, okej, okay, pritë se tashti do të nalësh pak hapin. Dhe kjo sidomos kur isha në krye të parlamentit, nolte disa herë që ai përpiqej edhe të më qëconte mu kur isha në stres në menaxhimin e situatave të vështira, por edhe të më mante më afër realitetit dhe të më shpjegonte se realiteti është shumë gjyrsh, nuk është bardhësi. Dhe ti do të shofish të gjitha kontrastet dhe të gjitha antet, të gjitha ngjyrave të realitetit. Është shumë realist, është shumë njerëzor, është shumë i thjeshtë dhe
me mënyrën e tij më hiqte edhe streset edhe ankthet kur kisha në situata jo normale. Kështu që ka qenë një kolonë e fuqishme për familjen tonë, sepse në fund fundit unë kam qenë shumë angazhume për i periudhë të gjatë të jetës time, ndërsa i ka qenë konstant në mbështetje të familjes dhe të fëmijëve pa u ndarë asnjëherë. Edhe sot vazhdon të bëj të njëjtën gjë, kështu që ka qenë shtylla kryesore e familjes sonë, e shtëpisë sonë.